gjithvenga Studio FTS në 5 nga ekrani Top Channel. Kënaqësi që jemi së bashku dhe shpresoj të ketë nisur një javë mbar për të gjithë ju dhe shpresoj që po e ngrohtë si kjo pasdite pranverore të vijoj e gjithë java. Po e ngrohtë, uroj që të jetë edhe kjo pasdite jona së bashku e cila sapo ka nisur transmetimin për këtë javë. Si gjithmonë me personazh të rinj, me emra që spikasin, ndrisin dhe duam në skenën shqiptare, qoftë në atë më të madhe europiane apo botërore, të cilët duam t'i njohim shumë më tepër. Kënaqësim për t'i patur për herë të parë dhe ekskluzivisht në ftesë në 5, sikundër do të jemi edhe me aktivitete të tjera, të cilat ndodhin në përditshmëri në qytetet tona. Mund të jenë aktivitete të vogla që her pas here nuk e marrin vëmendjen e dur, të cilat edhe pse janë një hap i vogël në fakt kanë një mesazh shumë të madh. Aq më tepër nëse bëhet fjalë për brezat e rinj. E kam fjalën këtu për një nism që na vjen nga Lezhë, nga shkolla Beslidhja, ku bëhet fjalë për 25 nxënës të asaj klase, të cilët do të jenë pas pak këtu, do ta pushtojnë studion time për të 5-tin vit radhasi ata mbjellin lule dhe korrin libra apo të gjitha të mira të cilat i duan shkollës. Një frym shumë e mirë kjo që ndodh në këtë shkollë të Lezhës e që vin na mësojnë edhe ne të gjithëve nga këto praktika të tyre të përditshmërisë të vogla, por me mesazhe të mëdha, sikundër do të jemi edhe me shkrime shumë të rëndësishme për vendin tonë. Jemi bërë gati për turizmin veror, zyrtarisht edhe ka nisur, moti na ka bekuar me diellin dhe ngrohtësinë ton, ndërkohë që Financial Times i kushton një shkrim gatimeve shqiptare. A mund të kthehen ato në një armë, pikë shumë të fortë për tërhequr turizmin, pra një pikë shumë e fortë dhe armë e fortë për turizmin shqiptar, do diskutojmë me të ftuar dhe me specialist, kuptohet. Qëndrojmë në këto minuta të pjesës parë me një djalë të suksesshëm në botën e modës, i cili ishte krah për krah disa prej VIP-ave, yjeve që ndritën në tapetin e kuq në Met Gala. Folëm këtu përpara disa ditëve në studion e FTS në 5, e nuk e dinim që ai që paska qenë krah tyre ishte me origjin nga Kosova. Kështu që shumë shpejt udhtojmë fal teknologjisë dhe shkojmë aty ku është Mirlindi. Të përshëndes Mirlind, kënaqësi që jemi së bashku. Përshëndetje, faleminderit. Met Gala, një emër i madh, komentet për fustanet e mënyrën si ishin veshur të gjithë yjet, sigurisht që mbritën në të njëjtin minutë, edhe këtu tek ne. Rëndësia kuptohet e këtij organizimi. Për ty nga ana tjetër, sa e rëndësishëm ishte pjesëmarrja në këtë event? Po, Met Galën e kemi pa gjithë, unë e kam pa shumë shpesh në për media edhe e kam menu me vetën se si nështë ta një ditë me qenë iftum në të red carpet edhe nështë ta me uvesh për një dizajnerit të famshëm si model për Tom Ford apo Gucci apo dikujt edhe me esë në të pi. Por që vjen dita me tregu drejt nuk i kam imaginu në herë që edhe mundet me ndodhë, po ja që ndodhë. Kështu që në këtë kuptim është realizimi një ëndre dhe për ty? Është e madhe kjo pjesëmarrje? Po, pa tjetër. Kur kam marrë lajmin që jam konfirmu me qenë Met Gala, normal kam festu të tanë ditën, si me thanë. Si festove, na e tregona, shpreja të entuziasmi në asaj ditë. Kemi dalë me shokë, kemi pika pak edhe, kemi ba party edhe... Sidomos ditën kur marrë mbrëmja, prapë kemi dalë, kemi festu. Mirë, atë na e tregon pas pak, që të qëndrojmë tek aktiviteti. E kishe në dorë kujt do t'ishe? Pra që ta zgjidhje ti, apo? Jo, une do me thanë kam qenë shoqërus i gjdo ylli që kam ujtë me kalu aty. Gjdo kush që ka te kalu edhe ka pas nevoj për një hand, për dorën time, ja kam zgjatë tjeshtë edhe i kam dimu. Edhe por aty, ka shumë, do me thanë është vendi ma i fotografu në botë nështë, dhe ka shumë kamera edhe disa video që unë jam pa aty që janë postu edhe prej iHeart Radio, Good Morning America, Vogue Magazine. Jam... Tani njerëzit tjeshtë kanë fillu me pytë se kush është këj qëni që pojnë dimon yjet mrapa
edhe është bërë virale video në TikTok me mbi 10 milion views edhe... Jo thjesht kush është ky djali që po ndihmon këto yjet, po kush është ky ylli për krah yjeve, do thosha unë. Po, edhe ato komente kanë qenë që kush... Se kjo është të dokë ma ju, se sa këto i jetë këtu, edhe pse sështë këtu i kalu red carpet edhe se qa për kjo. Tani e këptun që, oh, it makes sense, he's a model, you know. Por ka qenë një ndjenë shumë interesante, sepse nuk e prita kur e postova video në TikTok, nuk e prita me u bo aqë virale me të ndrejten. Edhe i momenti i me Gjigja Hadid me atë që majta atë postan në saj drejt shkallëve të poshtë, është sigur me dalë para gjitha medjave botërore dhe me kalu aty edhe ata normal kanë fotografu edhe kanë postu. E qartë, ti isha ajo dora, ajo shpatula. E kësa herë mund të kemi digjuar ose e kemi thënë të shprejnë që gjithmon ke një dorë ose ke një shpatull ku në bështetesh, ti logarit ishe në bështetja, bështetja për gjithë yjet. Kush e pati më tepër nevojën tënde? Pra, kush unë bështet më tepër të ki? Ma shumë ti ka pas nevojën Kendall Jenner, sepse nëse e kini po atë fustanin e zi, a i ka qenë shumë i rëndë. Edhe me të regu drejtë, kër i kam dy mua sajna, më kanë shku edhe djerësë me një moment, shkallë për pjetë, tash. Edhe jam tha, I am so sorry, that it's so heavy, edhe tash, no worries, it's my pleasure to do this, edhe kam dy mua djerë. Më vjen keqë sa dha jo, është shumë i rëndë, me gjitha të ti the, pa problem, është kënajsi. Tash është kënajsi, edhe jam të e bo me shumë qefë. Tani pasta i kam dëmu me total me ndru, dhe më thanë kemi qenë veqë unë edhe ajo me një dhomë edhe që dhe që ka pas nevoj diri sa ka shkute tavolina e darkës ka qenë me mu. Ama ti vetë, kush doje që të mbështete pak më tepër, më shumë të këti? Këtë mare, këtë lëfemi në këti. Aty ka pas shumë, aty... Më të rego. Aty ka pas atë shumë i jesa që nuk, o, pa marrë këta, o, po për që e erdhe kjo, o, po për që edhe, për kune kam pas ma afer, Hillary Clinton normal është një zoj që unë respektoj shumë, sepse me një fjalë ma ka shpëtu edhe jetën gjatë luftës në Kosovë, unë kam qenë një fëmijë shumë i vogël, edhe Bill Clinton edhe Hillary Clinton janë gjithmonë my heroes edhe e kam përshëndet edhe Hillary edhe e kam falemderu shumë për ata që kanë bërë për Kosovë. Mundet ja shprehje që unë jam një djalë prej Kosovë? Po, i kam thane, ma ka zgjatë dorën edhe më ka thane që i vjen shumë mirë. Që nga aji akt i rëndësishëm i bërë aso kohë, në fakt, këtë djallë ka mundësin sot për ndërtuar karjerën lumëturisht në Amerikë. Mirë, një gjyshë... Që me thanë, ma kanë stu jetën dyherë. Dyherë? Njëherë në Kosovë dhe njëherë kërë më kanë pranu që unë me qenë një American citizen në Amerikë. Një qytetar Amerikan. Në fakt, kur ke ikur ti? Kur e le Kosovën dhe pse zgjodhe të shkoje në Amerikë? Unë kam ikëtu në moshën 19 vjeqë si me një program për student, fillimisht, edhe ishte një program veror 4 mujor për me tjesht me improve my English, me mësu anglishtë dhe ma shumë edhe me basë si një eksperiencë në Amerikë se si studiojnë edhe se si shkon shkolla këtu. Por më pëlqej atë shumë, sa që më pëlqej lifestyle, më pëlqej gjithë shka edhe thash që unë e du me jetu në pak në këtë vend. Edhe ishte 2013 kër vendosa me shkëput përfundimisht. Puna e parë që ke bërë, cila ka qenë pasaj? Si vjua se... Po, si fillim, mu ka desht normal me gjithë një agjensi. Kam pas kontrat me një agjensi shumë të madhe në New York, deri të pandemija. Edhe ajo më ka gjithë, unë a parë ndështë ka qenë New York Fashion Week që e kam ba. Vërte, pra, që nga momenti parë mundet gjeje një punë si model? Po, direkt, ato më kanë përgatit normal, më kanë ba portfolion edhe më kanë ba submit, si tojnë, më kanë dërgu fotot në për që i dërgujnë fotot në këto të designerët edhe të casting directors. Si model kushtë ka pikasur? Cili ka ishë në aji moment kur...
Unë isha në një restorant pak të punu edhe isha në break time, si në thanë në kone në një pauzës, pauzës edhe isha të younger book. Kur vjen thjesht një një agent i një agjencie që nuk kisha ide se kush është edhe më afrohet më thotë që you look very good edhe do donim që të vizitoje agjencinë tonë, ne jemi për kësaj agjencie, jemi top 10 në New York edhe e pashtë në bot. Më dha vizit kartën edhe thash, ok, do shikoj. Edhe kur e bona Google, ata me dërteti që një agjensi serioze edhe momentin që i kam vizitu, ditën e parë më kanë ofru kontratën 5 vjeqare. Wow! Qëfar me ndonë se ka goditur nga paraqitja jote? Gjatësia, qëfar e me ndonë? Cilin me ndonë si avantaj nga paraqitja jote? Kisha një buseshje shumë të bukur edhe isha një ftyrë tipike Ralph Lauren model. Edhe diçka që Ralph Lauren do donte që ta kishte në kampanja. Edhe Armani normal. Por me Ralph Lauren nuk kam punu, kam bërë vetëm një audicion edhe e kam hala në synim. Me Armani kam punu shumë showrooms në New York. Edhe New York Fashion Week, kampanjat ndryshme, magazina, revista, edhe revista, Victoria's Secret, fashion show, fundit e kam bëha. Cilin e konsideron në këto momente që po flasin së bashku si arritjen më të madhe, të ndën? Met Gala, duhet me thanë Met Gala, sepse është bëha senzacion me të ndrejt, është po më quinë The Met Gala Boy, ose The Guy Who Stole the Show at the Met Gala, ose... E vodhe, do me thënë, gjithë vëmendjen nga Met Gala, ja u përpoqen ato yjet që dhe ti, po... Më ka thënë njëni për yjet, dhe në fakt, unë jazata dorën e nuk më pa një erë kështu, edhe kërë jazata dorën e tani për më shëfë kështu anë, është, oh my god, you're beautiful, oh, that's thank you. Edhe thash, you're beautiful too, edhe tani vazhdu me të vijun të poshtë. E Lizon do këtë më ka thënë ato. Por, ka marrë shumë të mendja jo, sidomos ajo, kur kam hecë me fustanën e Gjigjit të poshtë, red carpet. Kjo ngelet. Me gjitha të, më do doja që të ndalë... Por edhe Victoria's Secret është njëna prej, më falë, eventeve që une kam boshëm qefë edhe që i kam dimu i edhe tani pastaj kam shku një after party edhe kam bo after party me gjithë të vjetë që kanë qenë atë në gjithë modelë. Nga gjitha na ke të reguar për gjatë këtyre thuaj se 15 minutave Mirlin, duke si kur gjithë shka ka ecur mirë, sa me fatë këtë djalë, që nga momenti që e pikasën të kë restoranti e deri të kë pjesmarja në Met Gala që u përpoqën njët, por ti arritë ashtu. Doni zonin të tjere të vodhe vëmëndjen tënde, pra duket për gjithë si kur ka necur gjërat shumë mirë, por në fakti këndarë në rjetet sociale edhe momente pak të vështira të tuat. Që në qovë se nuk do të kishe të reguar më par, asë një njeri nuk do të kuptonde, por ti e ke të reguar një aksident, po themi të vogël, apo ditë shka që ka ndodhur me shëndetin tënde. Êshtë vërtet, para disa kosh, kam pas... Normal kam qenë i stresum, unë jam kam qenë edhe full-time student gjatë gjithë kohës, edhe një kusisht të mundu me punu në anën tjetër edhe si model, por edhe... Sepse me jetu New York është e shtrajt, edin gjithë botam, por kur donë që me arrit, du është me qenë New York, nuk mui me arrit prej një fshatit Amerikës, apo prej një, nuk edhi, ndodhë në shtën e herë online tash me internet, por është... Do është me qenë offer mundësive. Edhe, ndështëta kam stresu pak vetën edhe një moment kam përjetu një infekcion edhe një paraliz faciale edhe mu ka deshë tani me ndihmë me një operacion shumë të shtrajt në Los Angeles me një kirurg që është kujdes për Angelina Jolie sepse edhe jo ka përjetu të njëtë njësion pashtu edhe George Clooney edhe një jetë të Hollywoodit, si që është edhe aktori i Hulk, që e lunë roli nuk përmëpëtojt mu me për momentin emri. është diçka që ndodhë shumë në showbiz, nuk e kuptoj pëse, si qka
çana shtyn neve me shku drejt asajna. Ndoshta për shkak të gjithë presionit, ndoshta për shkak se duke qenë publik edhe u bëhet publike ajo çka u ndosën, ndoshta mund të ndodhë njerëzve të tjerë thjesht ne nuk e marrim vesh. Por është diçka e kalumës. Qartë, po si e përjetove ti? Pra, për një njeri që është në ekran, është pjesë e rëndësishme e shkrepjes së çdo aparati, të psoj një ngrirje të tillë në fytyrë, është besoj shumë e rëndësi, e përjetove? Shumë, në fakt e kam përjetu shumë keqë, sepse gjdo gja dhe më thënë daloj, apo si më thënë pauzoj, kur fulla, unë sa kisha në nëshkru një kontratë shumë të rëndësishme me Next Model, që është një agjensi shumë e madhe në botë, aja ishte me fokusume në Miami Beach për commercials, reklama gjana. Aja ishte shumë një lajmë shumë e rëndësishme për mu kur u konfirmova për atë kontratë, por mas shumë pak mas asaj kohë ndodhi, dhe më thënë kjo incident i vogël. Edhe normal të bënë me një keqë, me nënë që andra tua kanë maru, me nënë që gjithë shka is over edhe ma I give up, dhe më thënë, që unë nuk jam i njërë që dërzohesh. Po dërzohem shumë letë edhe nuk jam dërzohu asë njërë. Nuk është kjo, si me thënë, erdhe në Amerikë dhe direkt më qunë në Met Gala apo direkt e bëna ato. Unë e kam punu shumë. Jam mundu shumë, jam rikëthy shumë shpesh, ndo shta prej shumë agjensive tjera, që më kanë thënë që nuk për momente nuk je fit ta mama, apo duesh me shku edhe pak fitness, apo duesh me hum pak pesh, apo duesh me shtu pak pesh. Janë gjithë këto komente që të bajnë, ka njerë me dishun vetën, me thënë që hej, ndo shta me të vërtetë, une nuk jam për këtë punë, por nuk kam pas edhe komente shumë të mira për njerëzve tjerë që ti duesh me bëhë këto, ose edhe atëherë, ose motivosh, ose dërzosh, ta shti mbetit e ti me vendosi që du me bëhë me fatin tonë, me jetin tonë. Edhe unë kam gjithë që, no matter what, I will try my best. Pa, varsi gjithë shka e ti do përpiqesh të bësh më të mirën, më të mirën tënde. Dhe, çfarë i the vetes, si e rigjete forcën, për balë vetes në pasqyrë? Nuk është që e kam harru akoma, është sarë që përsejtë normal më mundon të në kohën, sepse unë isha e njëri që u zgjedh me ndodhë diqka atilë, por i thash që kjo ka ndodhë, a muna me ndryshu të kalumen? Jo, atëhere me këto që ke ti duesh më mundu që me ecë për para, me këto që të kanë metë, duesh që veç vazhdo edhe nështë ajo qdo kushtë pranën, për there will be someone that will say yes. Dhe dollën shumë që thamë po, erdi pjesë marja në Met Gala. U bërë djali që bodhi të gjithë bëmëndjen. Cila është ambicia e radhës, Mirlind? Unë mirëm me aktrim, dhe me thënë ajo është tashti për momentin gjaja kryesore. Kjo puna e modelit është vetë kur kam direct bookings, dhe me thënë kur më marrin direct, më thënë që dojmë për këtë punë, ose dojmë për këtë punë. Nuk jam ma aj që shkoj me bë audicionit të në kohën, sepse edhe ata të thënë, okej, do me ndojmë. Tashti më shkrujnë direct i është agentin të thëtë që vështë ti kemi dërgu fotët, po prejsim konfirmimin. Edhe kjo është shumë easy edhe për mu, edhe sepse jam edhe në zonë, me shkollën, me gjara. Edhe një kusisht me aktrimin, me klasat aktrimit edhe audicione, aja është që me bo një dit me pas një rol kryesor, edhe pse kam marrë pjesë Netflix, për ka që një rol shumë i vogël. Por kam dëshirë që unë me që një roli kryesor me një show, ku do që tjetë me një show Amerikan. Edhe unë ta uroj vërtet që të vi sa më shpejt dhe emrin Mirlind Morina ta shohim lartë e më lartë dhe në titra të filloj të jetë ndër emrat e parë me Kosovën, me Shqiprin, po i ruan mardhënjet kur ke qënë për ertë fundi dhe ku planifikon t'i bësh pushimet këtë verë? Shqipnin e du shumë. E postoj shumë në Instagram, e kam fëtu edhe shokët Amerikanë të në kohën, e kam fëtu një shokë që Amerikanë që ka qenë me mu në Ksamil, edhe që është befasu prej bukurive të Shqipnisë, edhe pse shumë njerëz i thonë që, oh, where are you going, Albania, are you sure? Ajo,
kur i ka postu fotot, gjithë shokët i kanë thënë që, oh, next year we're going to Albania, all of us now. Edhe, pra, pavarësisht se mund të kenë qenë skeptik në momentin e parë shokët po, për vajtjen në Shqipëri, kur kanë parë fotot e postuara prej saj, kanë thënë, wow, sa bukur vitin që vjen, edhe ne të gjithë madje, për kësa minë. Për rrau pandemija, sepse ishte një trip i planifikuar për 2020-ën, me shumë, në fakt, me shumë Amerikanë, për rrau pandemija dhe nuk mujtë me realizu, por që çdo ditë më shumë këta po e shohin se sa e bukur është Shqipëria, sepse janë skeptik për shkak familjarëve të tyre më shumë, sepse i thonë, "Oh, Shqipëria është një vend komunist, apo është ka qenë të paktën edhe e kanë si me frikë me i qu fëmijën e vet atje, sepse mendojnë që është dangerous apo diçka. Edhe unë i siguroj që është njëri prej vendeve më të bukura dhe më mikpritës që ju jeni kënë herë në botë. Dhe një ambasador, ja të ke keni, që a të regon. Falimderit Mirlind, për fjalët që thua, për vëndin tënë të originës dhe të dëshiroj edhe veç të mira dhe suksese. Falimderit që ishim së bashku. Shkojmë në ndërprerje publicitare, pas pak, studio ime do tjetë plot me fëmijët nga shkolla Beslidhja e Lezhës. Mbas publicitetin, pjesën e dytë.